Policia ka dhënë detaje nga ngjarja e një dite më parë në Vorë, ku një person mbeti i plagosur me armëzjarri në ambientet e një servisi. Nga sherri në servis mbeti i plagosur 28 vjeçari Giuliano Shkurti. Kujtojmë që gjithë ngjarja ndodhi në një servis ku në fillim janë konfliktuar 3 persona, edhe njëri prej tyre qëlloi me armëzjarri gjatë konfrontimit. Sherri mes 28 vjeçarit Shkurti dhe autorit ka qenë i çastit dhe ka ndodhur në një servis makinash. Gjithashtu dyshohet se ka edhe persona të tjerë të përfshirë në konflikt, ndërsa dy shokët e të plagosurit mbeten të dëmtuar nga goditjet fizike. Nga dinamika e ngjarjes rezulton se ditën e djeshme këta shtetas, në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe me shtetas të tjerë ende të pa identifikuar, kanë hyrë në ambientet e një servisi në Vlorë dhe janë konfliktuar me 3 shtetas. Gjatë konfliktit, i dyshuari ka qelluar me armëzjarri dhe si pasojë ka mbetur i plagosur Shkurti, ndërsa dy shtetas të tjerë janë dëmtuar gjatë konfrontimit fizik. Tre këta shtetas janë jashtë rrezikut për jetën. Bëhet me dije se është arrestuar edhe një 39 vjeçar për veprën penale moskallëzim të krimit.